Mosha e tretë në Durrës nuk ka asnjë vend të posaçëm për të kaluar në mënyrë dinjitoze ditët e pleqërisë. Shëtitja bregu të detit është sigurisht ndër të pakta të zbavitje për këtë kategori, e cila sa herë që moti është i bukur, nuk nguron të ecë në brezin e rorës. Por pavarësisht kësaj, ata shprehen se me pak më shumë kujdes, plajë i dursit mund të bëhi një vend akoma më tërheqës, nëse për gjatë ti dhe të egzistonin stola, lulishte, banjë publike e të tjerë domos dëshmëri që karakterizojnë një teritor publik. Po, shumë bukur, se dhe dalim këte dhe freskojemi, shikojemi dhe shokët, në fosemi, shumë mirësht. Po, shdo gjenë, të edhe të mirat janë të, ashtu, janë shumë të mirat. Dhe, falem dejtë. Zakonisht në veplejt dalim se s'kemi ku vemi në gjithë. S'kemi në një vënd që ta këtë bëra i kryetari bashkisë Durësit. Edhe këta që këta kemi si, si derbabe. Ka kemi shumë tradito, zotëri, po këtu kemi një të keqe. Duam që ti po nuk kemi një vend ku të rrimë. Të vend të obredin si ata kuaj poshtë lartë, poshtë lartë. Këtë një stolë, një lulishtë e një ditë shka. Në dalim shdo ditë. Pencëri i se jemë. E në dalim. Qa bërë? Gjero. Të rëndisë, se në këtu jemi për ditë dalim. Ma zi dhe para ditë. <laughs> Mi e në banë keqë. Bërë <laughs> e këtë edhe? Pa. Kja është puna jo, s'ke punë tjetë. Pa, pa, e kemi shpin këto. Êshtë <laughs> bukur? Bukur se shpë? Qa mund të bëjë më mirë? Qa të bëjë më mirë, të këti që kërregull, pasër ti. Ti mësh hajde të Ti hajde kur mushet me krevat tu, ki brinë derin bregdet, nuk ke se ku t'kalosh. Tani në dimër, si duke të plazje? Tani në dimër e shumë mirë, se keshe titje, popullë s'ka shumë, barkat nuk ka, se gjithë e i ka në putrë ndaj, po një të kejnje ka këtu, se këtu nuk ka një banja publike. Kresorja që ka një riu, banja publike nuk ka. T Shkosh ke lokalet, a e thotë, urno, që deshe nëse të moshuarit që banojnë pran zonës së plazhit kanë privilegjin e të pasurit afër një hapësirë të mrekullueshme me ajër të pastër, të tjerë në qytet e kalojnë ditën duke ullur në ato pak luliste që i kanë bjetuar tranzicionit.